Hoxhë dëshirojmë të na flasësh për shenjtërinë e nderit dhe rëndësinë e ruajtjes së tij. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammed. Falënderimi i takon Allahut, Zotit të gjithësisë. Lavdrimet, bekimet dhe paqja qofshin mbi njeriun më të mirë, të dërguarin tonë, të dashurin tonë, Muhammedin, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët ecin në rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. S'ka dyshim se e, nderi është i shenjtë dhe ruajtja e nderit është një nga çështjet madhore. Një nga synimet e fesë sonë është ruajtja e nderit. Feja jonë ka si synim madhor ruajtjen e fesë, ruajtjen e mendjes, e shëndetit mendor, kthjelltësisë mendore, ruajtjen e pasurisë, ruajtjen e nderit. Dhe prandaj sheriati i ka ndaluar ca gjëra. I ka konsideruar krime ca gjëra, madje ka dhe dispozita për mbrojtjen e shenjtërisë së nderit, paprekshmërisë së nderit dhe të çështjeve të tjera të cilat i përmenda. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjatë haxhit të lamtumirës në ditën e madhe të Kurban Bajramit, që është ditë feste, ka mbajtur një një fjalë dhe në këtë fjalë ai ka thënë inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi yawmikum hadha fi shahrikum hadha Ela hel bellagt, tha profeti sallallahu alaihi wasallam, vërtet jeta juaj, pasuria juaj dhe nderi juaj është i shenjtë, është i paprekshëm. Ashtu sikurse shenjtëria e kësaj dite, e këtij muaji dhe këtij vendi. Kjo ditë është dita e madhe kur ishte ajo ditë ishte dita e madhe Kurban Bajrami, ditë e shenjtë. Ai muaj ishte muaji i Dhil-Hixhes, i riteve të haxhit, muaj një nga muajt e shenjtë. Dhe ai vend është vend i bekuar, Qabja, ë? Vendi i shenjtë në Mekë, vendi më i shenjtë në botë realisht. Ka paprekshmëri, ka shenjtëri. Kështu pra jeta është e shenjtë, pasuria është e shenjtë dhe nderi është i shenjtë. Ne po flasim për çështjen e nderit, e ruajtjes së nderit. Pra, feja islame e ka konsideruar shenjtëri. E, dhe nuk lejohet cënimi i nderit, nuk lejohet prekja e nderit. Nuk konsiderohet krim vetëm prekja e jetës, vetëm prekja e pasurisë tjetrit. Pa dyshim që këto janë krime të rënda. Derdhja e gjakut pa drejt është krim i madh. Marrja e pasurisë në mënyrë të padrejtë ka shumë forma të paligjshme të përfitimit, të marrjes pasurisë në kohën tonë. Dhe këto konsiderohen krime, vjedhja, ë vjedhja, grabitja, plaçkitja, korrupsioni, ryshfeti, dhe forma të tjera të përfitimit të paligjshëm të pasurisë. Por edhe cënimi i nderit konsiderohet krim. Njerëzit janë mësuar që të flasin për krime ndaj jetës, krim ndaj pasurisë, prekjes pasurisë tjetër pa drejt. Por pak flasin ose nuk flasin fare për cënimin e nderit. Edhe njeriu ka nder, ka dinjitet, qoftë mashkull apo femër. Dhe duhet mbrohet, duhet ruhet nderi, dinjiteti. Nuk lejohet të cënohet nderi dhe dinjiteti. Profeti e ka shpallur të paprekshëm, e ka shpallur të shenjtë. Dhe ky është një nga synimet e sheriatit. Ka rregulla, ka ligje, ka mëkate që, domethënë, që përfshihen, që, që prekin këtë pjesë. Konsiderohen krime, gjynahe tek Allahu, quhet njeriu gjynahqar i madh, ka pasoja në dynja dhe në ahiret. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadith kullu al-muslimi ala al-muslimi muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Ka thënë, çdo musliman e ka të ndaluar të prek jetën, pasurinë dhe nderin e muslimanit tjetër. Profeti ka përmendur, domethënë muslimanit, se marrëdhëniet mes muslimanëve më të ngushta. Por dhe prekja e pasurisë, e jetës, pasurisë një bashkëqytetari tjetër, që nuk i përket fazës fesë tonë, është ndaluar prekja e jetës së tij, prekja e pasurisë së tij, prekja e nderit tjetrit, qoftë edhe jo musliman, abuzimi me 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 nderin e tjetrit. Është haram, është krim. Sepse është shenjtëri. Dhe duhet të respektohet shenjtëria. Nuk lejohet që të preket. Ruajtja e nderit është një nga virtytet e larta, një nga veprat e mira, për të cilat njeriu merr shpërblim tek Allahu subhanahu wa taala. Prandaj Allahu i lartësuar ka lavdëruar në Kur'an ata që ruajnë nderin. Dhe kjo është një nga cilësitë e xhenetlive, siç e ka përmendur Allahu i lartësuar në në surën Al-Mu'minun, "Walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin." E ka përmendur si një nga cilësitë e besimtarëve që do të jenë banorë të xhenetit më të mirë, xhenetit El-Firdaus, ruajtja e nderit. Njeriu të ruajë nderin e vet. moralin e vet, domethënë gruaja, burri, të ruaj, vajza, djali, të rinjtë dhe të rejat, qoftë para martese, qoftë pas martese, të ruaj nderin, nuk lejohet imoraliteti, imoraliteti, zinoja, kurvëria, domethënë. Është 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 krim, është gjynah, është haram i madh, është mëkat i madh. Ë qoftë edhe para martese. Nuk lejohen marrëdhëniet intime vetëm se në kurorë martese. Domethënë në mënyrë të ligjshme, që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Duhet të respektohen ligjet e fesë, të ruhet nderi. Se ka të rinj dhe të reja në kohën tonë që domethënë bashkëjetojnë e pa bo akt martese, edhe konsumojnë edhe edhe lidhjen, lidhjen, raportin seksual ndërmjet tyre. Dhe duke menduar që do të shkojnë deri në martesë, pastaj shkojnë apo nuk shkojnë në martesë, është çështje tjetër. Kjo është haram, kjo është mëkat, është gjynah i madh. Kjo quhet imoralitet. Duhet me i thënë drejt çështjes siç janë, është në kundërshtim me ligjin e shariatit. Nëse dikush kërkon të martohet me një femër, nuk mund të kryej raport, domethënë marrëdhënie intime me ta, në mënyrë të ligjshme vetëm se pas bërjes së aktit të martesës. Para aktit të martesës, kjo konsiderohet krim, konsiderohet gjynah, haram. Flasim domethënë në pikë, domethënë në vështrimin islam, sipas ligjeve të Zotit. Në Kur'an dhe Sunetin e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj ruajtja e nderit është një nga veprat më të mira, për, për të cilat Allahu i lartësuar në Kur'an ka premtuar xhenetin El Firdaus. Në një vend tjetër në Kur'an, Allahu subhanahu wa taala gjithashtu e ka përmendur si një nga cilësitë e atyre që shkojnë në xhenet. Gjithashtu Allahu i lartësuar ka urdhëruar në Kur'an që me ul shikimin si besimtarët dhe besimtaret dhe të ruajnë, domethënë veten nga imoraliteti. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë men hafidha farjahu dakhala al-janna falahu al-janna. Ka thënë kush e ruan nderin, kush e ruan veten nga imoraliteti, ai ka si shpërblim xhenetin. Ka thënë një hadith tjetër, kush e ruan gojën dhe organin gjinor nga imoraliteti, unë garantoj për të xhenetin, pra ai hyn në xhenet. Ka thënë një hadith tjetër, kush me tyre është me rujt nderin. Ë ruajtja e nderit, ruajtja e nderit është një nga sebebet për lehtësim, për jetesë të mirë, për mirësi në këtë botë. Dhe gjithashtu ë ruajtja e nderit është edhe sebeb për të qenë në hijen e arshit të Allahut të lartësuar ditën e gjykimit, siç mësohet nga një hadith profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj duhet të kultivojmë frikën prej Zotit, ë, duhet që të kultivojmë moralin e mirë, ruajtjen e nderit, që njerëzit të kenë dinjitet, të domethënë ta ruajnë nderin, ta quajnë gjë të rëndësishme, qoftë mashkull apo femër, dhe të mos lejojnë të cenohet kjo pjesë. Dhe, domethënë, dhe dhe bashkëshorti duhet të ketë xhelozi për bashkëshorten, po dhe bashkëshortja për burrin e saj. Familja ruajnë njëri tjetrin, nxisin njëri tjetrin për ruajtjen e nderit, nxiten dhe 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 djemtë dhe vajzat të ruajnë nderin dhe farefisi. ka ndikimin e vet për ruajtjen e nderit dhe të moralit. Po dhe shoqëria ku jemi, elhamdulillah, në vendin tonë ka ende familje, ka një pjesë të shëndetshme që ruajnë nderin e ruajnë moralin, po ka dhe njerëz që po abuzojnë, njerëz që po shfrenohen, që po marrin veset e ulta të disa popujve të tjerë, dhe po përhapet imoraliteti, prostitucioni, veset e ulta, punët e turpshme, ato duhet luftohen. Dhe pastaj ço këto çojnë deri në çështje edhe më të rënda pastaj, siç është abuzimi seksual, shantazhi, ngacmimi seksual etj.